Shqipëria po përjeton një nga krizat më të mëdha të emigracionit në historinë e saj moderne. Gjysma e popullsisë është larguar nga vendi, sipas të dhënave të gjendjes civile. Nga një popullsi prej 2.4 milion banorësh, po kaq janë në mërgim. Shqipëria mban rekordin për shkallën më të lartë të emigrimit në Europë. Emigracioni nuk është vetëm një tendencë, është bërë një përditshmëri e hidhur për shumë familje. Sot, si pasojë e këtij realiteti, jemi vendi që në dekadën e fundit kemi shënuar shifra më të larta të emigrimit se në dekadën e parë të periudhës së paskomunizmit. E si rrjedhoi, vuajmë pasoja të ndryshme social-ekonomike, duke nisur nga fakti që pothuajse çdo sektor vuan për fuqi punëtore në profesionin e duhur. Grup mosha, na mosha 18 vjeç, dhe në 30 vjeç janë komplet që. Edhe ta shti largohet, dhe që janë largohet, vitit 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, edhe sot largohet. Një qofë se do ikin kretë, edhe ne do ikim, se s'kemi që bëjmë këtu. Për moshën që kam, për konë që kam kalu, që jetoj edhe do jetoj, dëshira ime është për t'i dhënë zhvillim pa këti vendit. Kur nuk e mendoj largohet? Pra nëse do t'ikim të gjithë, edhe mine të qila me bashkëshortin e fëmijët do t'ikim. Ata e një qift që prej 5 vitesh kanë hapur një lokal në fshatin Novosel në Kukës. Por që ta quajnë biznes të suksesshëm, kanë disa probleme. E kemi shumë problem këtë pjesën e për të gjetur kamarier, banakier, sepse nuk ka. Të rinjtë kanë emigruar në këto 5 vite, ne kemi prit që të kemi rritje të klientelës, por kemi pas ullje në fakt. Dhe shkaku është emigrimi. Klientë të grupë moshës, dhe më thënë 50, 60, 40 vjeqë, më pak nuk ka. Këtu, të rinjtë që mund të ishin krahu i punës janë larguar. Po nëse largohen edhe klientët, e armiku është i njëjti, emigracion. Emigracioni formën e ndërron, por traditën e vazhdon. Duket se emigrimi ka shënjuar ritmin e tranzicionit jo vetëm nga shifrat, por edhe nga forma që ka marrë. Nëse ndajmë me etapa flukset e emigrimit, kuptojmë më shumë për rrethurinë e vetë Shqipërisë dhe shqiptarëve në këto vite demokraci. Pra të paktën 50.000 shqiptarë emigrojnë çdo vit. Shumë ikin përgjithmonë, disa kthehen sërish, por ndikimi i tyre ndihet në çdo hap. Ndihet kur vinë me pushime, e shtojnë statistikat e turistëve. Verës ndryshon puna, vinë me pushime emigrantët, ka më shumë punë. Ndjen kur dërgojnë kursimet për na dhe. Familjarët tonë që janë jashtë në kanë ndihmuar për këtë hapjen e biznesit. Si që shikon këtu shtëpijet janë të rregulluara prej njerëzve që kanë në emigrim. Sepse sigurisht këtu nuk ka nga buqësia atë shumë të ardhura sa që mund të kryosh një biznes ose mund të bësh një shtëpi vilë. Dhe njëjtën gjë, konfirmon edhe i riu Ilir Noka, nga fshati Novosel i Kuksit. Gjithçka që shihni në ndonjë shtëpi të restauruar apo ndonjë investim, është gjithçka 100% jashtë. Asnjë investim nuk ka ardhur nga këtu, përveç se kemi një në stanet atje, kemi një fermë, e cila ka qenë shumica e investimit, ka qenë nga themi 20 vitet e fundit qarë ka fituar i zote i shpis me bakti, me bujqësi, me të mbjela, me të korra e tjerë. Por kontribut me ndikim gati jetik është gjenerimi të ardhurave për brezin e tret që emigrantët kanë lënë këtu. Si Ismail Çaka, që sot jeton. Nga emigracioni. Se me pensionin që marim se jemi të di pensionist. Rritja remitancave për shkak të këtyre emigrimeve që kanë ndodhur së fundmi shkon pikërisht për moshën e tretë. Gjithë emigrantët na kanë ndihmuar si fshati edhe na ndihmojnë, pra për çdo lloj problemi.
Në fakt, sipas Bankës Botërore gjatë vitit 2023, u dërguan 1.9 miliard euro nga emigrantët. Aktualisht 23% e familjeve shqiptare janë të varura nga remitancat. Rënja e popullsisë me rreth 420 mijë persona në dekadën e fundit, duke zbritur në 2.4 milion banor, sipas rezultateve të censit 2023, u duk sikur nuk kapi askënd në befasi. Ismail Çaka, pensionist, tregon se njëri prej djemve i kishte ikur prej dy dekadash, por së fundmi nuk rezistoi as djali i pleqërisë. Djali i madh e ka emrin Altan. Ka 22 vjet në emigracion që është. Kurse ky djali vogël Edvili akoma nuk ka mbushur një vit. Ilir Noka është një prej atyre që zgjodhi jo vetëm të mos emigrojë, por edhe u kthye në fshatin Novosel të Kuksit pasi mbaroi studimet në Tiranë. Por sot ky është realiteti ku ai jeton. Për momentin jam i papunë në majtë malit të Kukës. Në vendin tonë, pjesa dërmuese 95% e trinjve të fshatit janë larguar, ku mbetet vetëm një 5% që edhe ata presin të largohen, vetëm akoma nuk ka ardhur mundësia. Sipas organizatës ndërkombëtare për migracionin, Shqipëria ka një bilanc migrator neto negativ, me shumicën e migrantëve që largohen për motive ekonomike dhe mundësi të mira të karrierës. Vendi është pa perspektivë, siç e thash, pa të rinj, kur nuk ka të rinj nuk ka as jetesë dhe gjithë, edhe unë sikur ata shokët që kanë ngel presim rastin për të larguar nga vendi, jo sepse duam, por sepse jemi detyruar. E të ardhmen pritet që popullësia e Shqipërisë të vazhdojë të tkurret, duke sjellë sfida të reja për tregun e punës dhe sistemet sociale të vendit. Vllajin e kam jashtë, në Angli, kam për shembull daja im dhe gjaja im që janë këtu, tre djem nga secili që i kanë jashtë, pra unë jam i vetmi këtu mes tre familjeve, mund themi, që unë i vetëm, jemi 10 meshkuj dhe unë jam i vetmi këtu i mbetur, i cili do të krijoj punën, do të kujdesem edhe për të moshuarit edhe për të gjithë. E duket se fati është parashkruar edhe për Ilirin. Unë si e parë që do jipet normalisht që do shofim më larg në Perëndim. Si e përjetojnë ata që mbeten, sidomos brezi i tretë? Sikur na ka rënë një bombë në shtëpi. Emigracionin e kemi përjetuar jashtëzakonisht keq. Në shishta vetë me i fjallë kemi ngell pleq. Shumë rallë mund të gjesh në një nën 30 vjetë. Shumë rallë. Mos me thonë fare zgjenë. Numri lindjeve në 7 fshatrat e njësisë shishta vetë, me vetëm 11 lindje gjatë periudës 2019-2023, konfirmon këtë zbritje demografike dramatike. Në një vend të përshkruar nga historia e pasur dhe kultura e thellë, shqiptarët po përballen me sfida të mëdha, që i detyrojnë shumë prej tyre të lënë vendin e tyre të lindjes. Arsyeja kryesore, mungesa e mundësive ekonomike. Në qoftë se nuk ke një biznes, ke çfarë bën? Vetëm me patate, që akoma ka disa që nuk i kanë shit dhe ka ardhur koha që ti mbjellin. Arsyet e emigrimit kanë qenë që pa mundësia për të jetuar këtu. Nuk ka punë. Nuk kemi punë. Se të kemi punë, jetohet. Jo, nuk jetohet. Përveç mundësisë për të punësuar, tu që disa gjëra nuk funksionojnë ashtu si duhet, është edhe pjesa që edhe nëse gjen punë, ku nuk të plotësohen shumë kushte, përveç pagesës, janë kushtet të tjera që nuk të plotësohen. Dhe kjo është një nga arsyet të themi sepse gjithë kërkojnë të largohen, jo vetëm pagesa pra ose jo vetëm puna, por shumë më shumë se puna. Sipas Instat, 84% e emigrantëve kërkojnë një jetë më të mirë jashtë vendit, por edhe faktorë si bashkimi familjar, papunësia dhe mundësia për të studiuar jashtë vendit luajnë rolin e tyre. Migrimi nuk është thjesht një fenomen ekonomik. Ai prek çdo qelizë të shoqërisë. Cilësia e ulët e shërbimeve, trajnimeve dhe mungesa e meritokracisë në karrierë janë faktorë të tjerë që nuk janë evidentuar në statistika,
por që kanë ndikim të madh në vendimarrjen për të lënë vendin. Pagesa meritokracisht, shpeshherë konkurenca e pandershme, më pas sektori privat i cili një punonjës punon me orë të zgjatura, ka probleme me vlerësimin e nivelit të performantës, ka bërë që shumë të rinj të ndjehen deri diku të pavlerësuar në tregun e punës. Kuksi është marrë gjithnjë si shembull që përfaqëson krizën ekonomike dhe demografike të Shqipërisë. E shumicën e popullsisë, rreth 70% të angazhuar në sektorin e bujqësisë dhe një tregues të ulët të zhvillimit socioekonomik. Qarku nuk ngrihet dot nga fundi i listës ku është renditur si ndër më të varfrit në Shqipëri. Të rinj që në zonën rurale ndjehen pa shpresë dhe janë pikërisht ato cilët përbëjnë numër më të madh të emigrimit. Kuksi ka qenë në rajonin më i varfër për shumë kohë, për shumë dekada mund të themi, dhe si frushi rrushin e piqë, çdo i ri shef shokët e tij, kushërit e tij, vllajën e tij që është jashtë, e ka bërë një vend për vetë dhe edhe ata duan që, domethënë, gjithë duam që të shkojmë të krijojmë vendin tonë atje, të ecim përpara. Çishtavesi dashti është një vend, një fshat vend malor, rreth 1500 metra mbi nivel detit. Edhe këtu sot është një kohë shumë e kënaqshme edhe që jap këtë intervistë, por ka dimën këtu që skalohet. Tashti duke pa një tjetër hikin, janë shumë faktorë që largohen. Është punësimi, është shkolla, është spitali. Janë shumë faktorë të tjerë që largohen këta. Se duke të rekë shoku shokun, miku mikun, katundari katundarin. Raportet tregojnë se një pjesë e madhe e kërkesave për azil nga shqiptarët në Britaninë e Madhe janë nga individ nën 29 vjeç. Një grup mosh që është përgjysmuar ndjeshëm gjatë dekadës së fundit, duke paralajmëruar për një thellim të krizës së fuqisë punëtore në të ardhmen. Migracioni në Shqipëri është më shumë se një temë statistikash dhe numrash. Ai është një ngjarje që po riformon strukturën dhe shpresat e një kombi, duke lënë gjurmë të thella në histori dhe identitetin e tij. Gjithmonë kuksian kur kanë dalë zëm në Tiranë e kanë ndier gjithmonë veten i çik ndoshta më inferior, anë ndoshta nuk kanë qenë, por e kanë ndier veten më inferior kash i vendeve si Tirana apo Durrës apo vendeve nga jugu, të cilat kanë patur i çik më investim, kanë patur më perspektivë. Edhe për këtë arsye kuksiantë kanë parë që kudo që kanë shkuar ata kanë fituar vendin e tyre, kanë fituar si më thonë besimin e njerëzve dhe kanë bërë parë. Në Angli, më shumë. Jem t'i kam në emigracion. Unë kam vlajnë e kam jashtë, në Angli. Nuk kemi shumë të zëmë, s'ka nikur. Drejtimin të ashti, anë fillu që në Anglia. Në vitin 2022, një raport nga dhoma e deputetve britanik tregon se mbi 1/4 e personave që kanë kaluar kanalin anglez me komone kanë qënë nga Shqipëria. Shumica prej tyre që kërkojnë azil theksojnë nevojën për mbështetje dhe zgjidhje për këtë realitet të vështirë. Pasojat ndjehen kudo, por sidomos në arsim. Unë e bëj shkollën në Shishtavec, Kukës. Sot në Kukës numri i nxënësve është pothuajse përgjysmuar. Në vitin 2023, në shkollën e Shishtavecit, numërohen vetëm 23 nxënës të arsimit 9-vjeçar dhe 68 nxënës të shkollës së mesme, sipas përgjigjes së zyrës arsimore Kukës. Unë jam në klasën e 6 dhe jemi 5 nxënës në një klasë. Klasa e 6 dhe e 7. Para një muaji më iki edhe djali me gjithë nusën edhe me dy vajza. Dhe rëndesa më e madhe për mua dhe për gjithë fshatin edhe për zonën është kur më largu djali çdo diçka për mua, sepse e pyeta djalin, pse largohesh babi? Sepse vajza fillon vitin e parë, s'ka shoqe në shkollë në klasë. Edhe kështu që e vetmja vajzë ngeli djalit tim që të fillon klasën e parë, një vajzë. Edhe kështu që kushtet i kisha të mira, kam një lokal aty që vijë okolla, jam një drejtues fshati, sekretar fshati. Klasa e parë nuk ka fëmijë. Një orë ja merë klasën në 7, mësusi më bën atyre dhe pas taj nga bën njërë. O, është pak e vështirë, se nuk marim shumë, nga të ruemi ndo njërë.
Ky trend i rënjes së numrit të nxënësve tregon një situatë alarmante për arsimimin dhe zhvillimin e rajonit. Jo vetëm në numra, por edhe cilësi e perspektiva për rininë e Kuksit. Në këtë kontekst, emigracioni i vazhdueshëm lë pas një vakum të ndjeshëm gjenetik dhe kulturor. Për dëshirë u kisha bëj i thirje unë në përmjet televizorëve tonë. Ta kthejnë kokën, jo për të investuar për një moment edhe për një muaj marë këtu si turista, po të kthejnë si kudo që kthejnë, të japim pak zhvillim këti venit që është Zotin e ka falë natyrën shumë të bukur. Gjithë kur ikin për ne 2 vjet, 3 vjet, 5 vjet edhe për të kthy, po që askush nuk kthejet. Gjithë kthejen me pushime, gjithë kthehen, investojnë, bëjnë një shtëpi, bëjnë ku diun ndoshta një biznes të vogël, por që askush nuk kthehet për të jetuar mbrapsht. Vinin veç për qef, për turizëm dhe ikin largon. Këtu ke ne ka i diçka. Siç duket që është Aveci edhe këta bjeshkë që duken, që është Aveci ka qenë një fshat me tradita të vjetra të kulturës, të sporteve, siç është sporti skive, sporti mundjes, hipizmi, janë shumë gjëra po. Këtu duhet të vë pak dorë shteti. Që të bëhet ski pista e Shishtavecit, i pizmi ku të bëhet fusha, atëherë u japim prioritet të rive që të vinë të kthehen të investojnë. Përmes një anketimi me 1800 familje në Kukës, Swiss Contact zbuloi se 59% e atyre që mendonin për emigrimin, preferonin të shkonin drejt Britanisë së Madhe. What we recently learned as well that it's not only economic sphere that creates push factors for migration. Social part of life, quality of life issues are heavily impacted youth decision whether to stay on to leave. Emigracioni masiv i shqiptarëve në periudhën postkomuniste ka shërbyer si një laborator për studimin e emigracionit ndërkombëtar. Duke shfaqur karakteristika të jashtëzakonshme. Ky fenomen ka ndikuar ndjeshëm në strukturën shoqërore dhe ekonomike të vendit, duke e bërë emigracionin një strategji mbijetese për shumë shqiptarë përballë sfidave ekonomike dhe politike.